Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Edhe pak, edhe na që jemi mbrenga në xhami, kena me dalë mas juve që jeni jashtë, që po dilni jashtë. Ta shohmi çka ka atë jashtë, aq interesant. Bashmë interesant. O vëllezër, jemi nata 25. Nata 25. Që do të thotë? Kanë ngel dikon nëse zgaboj edhe 4 net. Deshtëm apo nuk deshtëm, për t'i ndonë këto net, askush prej nesh nuk ka fuqi. Askush prej nesh nuk ka fuqi, nga se pa e ndonë djedhin, nuk mundesh me ndonë me ardhë nata. Që askush prej nesh nuk ka fuqi që mi thot në djedhet ndalu pak ta kry një pun. Këtë mundësie ka pas vetëm një njeri mbi këtë tokë. Vetëm një njeri mbi këtë tokë e ka pas këtë mundësi. Një burit të mirë, të devotshëm, që Allah ja ka mundësu një historinë e kësoj toke prej ditës që ka kriju djedhën e derin përëndim që ta ndalë në një qastë. A mos e din di kush kur është ajo? Kush? Kush, kujna e ka mundësu Allahu, më ndalë djedhe? Ha? Davudit a lejsam, jo? Jo. Jusha i bënun, foli me të efendia. Nipi me të efendis. Jusha i bënun, rahmetullah alej, zote bëft rahmetat burt mirë. Ju shaj bënu. Mas këti momentit, djedhe nuk ndalët. A njeri jo, a ban me prit pak, shapa ma të nalunat. Prit një pak, së ban Allah. Ben edhe unë ta diçka, së më srim pa djava. O vlezër, njeri jo, njetën e vetë, gjdo ku shprej neshë, nëse bisedojmë një me njëri tjetërin, kemi probleme serioze të mëdha. Zgjidhjen në shumicën e rasteve nuk e dim. Kërkojmë, hulumtojmë, sakrifikojmë për të hasë në atë zgjidhje, ama nuk dim me gjenë shumicën e rasteve. Problemet zakonisht njeriu të dunjozë të ahiretit i ka katër. A dhe një zgjidhjen e këtyre 4 problemeve? A dhe një loq? A? Apo s'keni nevoj për i loq? A ko dikush që si ka këto 4 probleme, apo njërën për këtyre 4-ve, nuk ka njëri. Nuk ka njëri që frimmer, që jeton, i cili se ka njërën nga këto 4 probleme. E që shumicën e rasteve nuk din me agje zgjidhjen. E para vlezër, istik, e para gjunahët. A ka njëri mbi këtë tokë pa gjunahë? Nuk ka vlezër. E dyta, mungesa e bereqetit. A ankohemi gjithë si jetojmë një zaman shumë trondë, e po kemi gjunahë, po kemi gabime, e kemi vështirë me rujtë syrin, me rujtë nderin, e kemi vështirë dhe randë, mos me randë gabime, gjitha në kohemi. E dyta vlezër, është mungesa e bereqetit, në forma dhe në mënyrat të ndryshme, që zdim si mi a gjithë, formën dhe mënyrën e zgjidhjes së këti problemi serios, si me gjithë bereqetit.
Si me humb këtë krizë? Si me ecë për para? Si mu avancu, si mu përparu, si me largu këtë papunësi? A janë këto probleme tona shtetet, mëdhaja, botërore, organizatat mëdhaja botërore, nuk kanë zgjidhje për këtë, mësuj se s'është punë e madhe kjo. Meselja e dytë, është meselja e mungesës së e treta, më falni, mungesës së pasurisë. Një bereqeti, se kur të humbë bereqeti, humbë edhe pasuria. Humbë edhe pasuria. Kur të bisedosh me shumë njerës që ndoshta e ka një kjerë, një vetur, që është 20, 30, 50 mi euro, me alip ndoshta 2.000 euro s'ka kesh me t'i dhonë. Jo që s'donë me t'i dhonë, thotë vallaj, billaj, s'kam kesh me t'i dhonë. Pse o vlezër ka humbë keshi? A ka humbë keshi, a unë e gabim ja? Ka humbë keshi. Ka humbë pasuria. Dhe problem tjetër është, problemi që një kategorie njerëzve e kanë, më shumë dikush më pak, mungesa e vladëve, pasardhësve. Mungesa e pasardhësve është në dy forme. E para, mungesa në formë faktike, fizike, që s'ka dikush, apo ka pak, e donë më shumë, s'mundet me pas, apo tjetri e ka atë sa ka dasht, ama s'ka o bereqet në te. S'ka o bereqet në te. Zidhen e jepë Allahu Azza wa Jalla në Kur'an. Në një ajet kur'anor, shumë të shkurt. Sot, subhanallah, duke folë për Jahja alayhi salam, mes rreshtave më erdhë me përmend këtë ajet kur'anor dhe shumë mprekje, se mati se kisha kujtu vetën dhe përkujtu vetën se istighfari është shumë punë e madhe. Që kjo fjallë, estaghfirullah, që ka që? A mundi me thonë krejtë estaghfirullah? A dhe bile sonë të thuni krejtë, estaghfirullah, o zotë me i falë gjënatë, estaghfirullah. Pesa e trejtë e natës jemi, ashtash estaghfirullah me thonë një akur. Pse po thamë o vdheze, pse bashkë istighfarin? Qka më kujtu mua, zditon që tërsen me fola? Se Allahu Azza wa Jalla në çdo natë, prej myjdeve që e jep në gjuhën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për çdo natë liron disa robë të vet nga zjarmi i xhenemit. Thot ky me emër mbi emër qofshmi nga ato, amin ya rabbel alamin. Thot pi sot në aton, ky s'ka mu djeg më me xhenem. O xhenem, çe ket filonin alonin e ki haram me djeg pi sot në aton. Për çdo natë. Për çdo natë. A dinë edhe sa natë na kanë bet? Edhe 4. 25 të asonte. Edhe 4. Ku jeti, si ta merë mendja? 25 shkun. Ku gjindësh? Si i ki matematikat? Qka boni këtë Ramazan? Ajde një test sekunda, qaste. Filo organizoje mendin logikën tonde. Qka boni ti për këtë Ramazan? Qka ki boni? A mendo se ki bo punë të madhe, se kjo orë në derë si tërmek të kishku i tërmek të shpia, u bo nomi, kur gjos ki bo? Qka bone ti në këtë Ramazan? Qka bone për vete? Qka bone për muslimant? Qka bone për Allahun Azza wa Jalla? Qka bone për ummetin? Sa lutje ti bone, sa dua ti bone, sa punë të mira? Në sa vendi kelon gjurma, nishonet mirat, prej gishtave, punve, durve tuja, fjallëve tuja, qka bone? Kuje? A ki ftyrë me thonë Zotit të Allah, edhe mu në shtinëm, në grupin e qatimve njerëzve që kemi thonë gjenimit që ketë mëse djekë ma? A? Si kemi halën? Gjithërën qethemi. E Allah Azza wa Jalla, për me pas gjithë për këto katër probleme serioze që janë natyre së kësaj dënjoj dhe që kanë dëlidhe me ahiretin, ta jep një zidhe. Thotë Allah Azza wa Jalla, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Po
shkova Allah i pa. Thot Allah vëzdo gjel, u e kultu dhe i thash, e urnova, Muhammedi sallam që juve të ju thot, istaghfiru, thuni estaghfirullah, o Allah prej te e kërkoj falje, prej te e kërkoj istighfar, falje. Kur tush estaghfirullah, une, prej te e zot kërkoj falje. Ti, ky rob, kjo krijes, që është një losën gjunajen më kate nga bime, bura e gradve, me vedie, pa vedie, me qëllim e pa qëllim, s'ka njëri pa gjunahe. E Allah o thot, i thashu në dërgumi tem, juve krejtve me ju thonë, këthuj një zotit, estaghfirullah, kërkoj prej falje prej zotit, innehu kjene gafara, sepse me të vërtet, Allahu është falës. Gafara është sigatul mubalega, është forma e përpolizimit, të që Allahu me shumë në mënyrë dhe tëtë masovike falë gjunahe, pa numër. Kur themi masovikisht, kur të pytë dykush, ej, keve në gjamine i sabeut me falë namazin natës, sa kishte gjemat, i thu shumë. Pse? Pse s'mun është me numru se gjemat edhe jashtë është. Se s'mun është me numru se gjemat edhe jashtë është, po qka thu shumë. E Allah zërë thëtë, unë pa numër, shumë, hiqë, në formë t'i përpolizume, thot, se Allah o juve, gafara, u a falë gjitha gjunat. Ama, krasa soj që Allah o ti t'i falë gjunat, kur ti bani stikfar të zotë, se gjunat ti ka falë, Allah o zvedel t'i epshtash ekstra hedije. Dhurat ashtojt, ti zhidhe dhe do probleme tjera, ti e lutë Allah në Allah, falë mi mu gjunat së unë e gabova. Njerëz jemi, kum gabu, i ri, e re, i gutëshëm, nervos, më ka vlu gjaki, më ka mashtru shoshnia, më ka bo ky, më ka bo aj, mashtruj dunjoja, loj, formas dhe mënyresh ku njeri mundet me ranë gabim. E Allah, azze vë gjelë, thot, mirë, unë ti falë ati gjunatë, sa Allah shumë falë. Shtash Allah zë gjelë, thot, masi ti kërkove i stik farë, që qënë shtash pasojnë. Diku shpytë, subhanallah, diku shtatë, subhanallah, unë isha qka isha njëtën time, kun pas që kun pas njëtën teme, se kun pa hajrim, pak njësa mu falë, e filloj zote, shumë dyrë të hajrit tjera me miqelë, nuk është kërasisht, pse kiran një stigfar, pse kiran një stigfar, për qatë, ja shef hajrin, që asoj që ndoshta është ma pak, a ma shumë lumëturi për tjep, ka diçka këtu nuk ka rasisht, ka diçka kjo nuk është rasisht. Allah zërë thotë, kur ti kiran një stigfar, kiran veti, kiran një mla që se mina, jurë si një sema aleikum, midrara. Thotë Allah juve, prej qelit, e urdon qelin prej nalt, vaqon juve në tokë qelin. Pse? Me dalë bereqet. Me pas freskët, me pas pastër. Allah zërë qënë prej qelit shi, uj. I cili uj, Kome cjedhen bereqet, hem pastërti, se ti e bo një njëri ndryshe nga jo që ke qenë. Istikfari, ti a lipe prej Allahot, bereqet, a lipe shtash falë gjunaeve, lipën falë gjunaeve, thashe stak firon la, Allahot mi falë gjunaeve, shtash, që qëni rahmetin Allahot, edhe tre herë marë, dhe katër herë ma shumë për tjetë. Thashe shtash une edhe shika me dërguti, bereqet, ka me dërgu bereqet. Ta kesh pasër, ta kesh temis, të lëvizish rahat. U e jumë ditë kumë bi emualin u e benin. E Allah u zëllë thotë, jo nuk më baron vetëm të shive. Allahu juve, mas i vaqon shivin, ju qon juve edhe emual, shumë mal, shumë pasuri. Kjo është keshë, emual është keshë. Allah zëllë qënë pasuri, shumë pasuri, të lojlojshme, të ndryshme. Kadaleve, unë alipa pasuri, alipa istikfar, po be lipe ti me ti falë Allah gjënat, kur dite mi qu durt në altë ka qeli, e dite me trokit në dyrt, e ati që kur i kërkot, gëzot, pse tjep, edhe asë gjo si mangëson nga pasuri e ti, këtë e kishë përblimin prej Zotit. Që e Allahu
edhe madh. Qaj madh e mual, madhra. Shumë madhra të qaj Allah Zogjel, e mual. Shumica, nuk ka njëjës. Kjo ka në formën e shumicës. E mual, madhra. Qfar madhra? Të ndryshme. Gjdo sen që ty të nevojitet. U e benin. Ju qënë Allah edhe e vlat. Për ata që nuk kanë e vlat. Istikfari është ilaçi më i mirë. Oj motër, oj gruje, oj muslimane, mos shkon fallxor, mos shkon lloj-lloj mjekut, të bësh lloj-lloj haramesh. Pa e marë sebepët, si shduhet me istikfar, mos jep u gjumë, dhe mos bën gabimet tila, as sirbazi, as fallxori, e as mjekuj më i madh i kësaj bote, 500 vit robani. Nëse Allah s'ta ka shkryt me pastëmi, e ty kur s'ka shku menja me kërku i stikfar, ta di se kur s'ki me pastëmi, ko të argjon madhën e burit tëndë. O bur, o musliman, para se me kërku me trokit në dyrë të spitaleve, trokit në dyrë të rabur aleminit, të jo Allah s'ta këfirullah, kërkoj falje prej teje, ma banë në asip të kej me vlatë. Allah s'u gjelë premton, thot bani këto sebepe, që ka në sebepi? Një ma e lafi, estagëfirullah. Hajde mësojni, fjallën estagëfirullah. Shtinën përdorim, estagëfirullah, hinë në shpi, estagëfirullah, dole prej shpis, estagëfirullah, rave në sejgjde, estagëfirullah, pave diçka gabim, estagëfirullah, bonin një gabim, estagëfirullah, qëkoj me një keq, mësoj, kalit e vetën, estagëfirullah. Përdore fjallën estagëfirullah, të falën gjënatë, djemë bereqeti prej qelit që ka venu të mizë e pasër, u kry problemi jotë i kësoj dunjojës, u kry problemi jotë edhe i ahiretit, i litho, fjallën estagëfirullah, ka lidhje, të falën gjënatë, muski gajle për ahiret. Por edhe qka, estagëfirullah e thove me zemër, muski gajle asë për dunjo, se tërdë malit, tërdë bereqeti, tërdë e vladi, aj që ka mal, ka bereqet, ka e vlad, qka ka gajle për këtë dunjo? A ka dikush gajle për këtë dunjo? A i cili ka mal, ka bereqet, ka edhe e vlat. Ha, qka i themi në këti? Në gjunë tonë, zotni, ag i themi. A do në mu bo ag, zotni? Po, a do në mu bo i lumë të nahiret? Dalësh para zotit në njën e zotit, e stakë firullah. Di lafe, që këto lafe kam qëftim se më nësonte. Hajde, bismillah. E stakë firullah e o atu bëjdej. Këtëna, vetëm e stakë firullah. Mostri badjavan, shadërvan. Mostri badjavan, shadërvan. Kur ma hoxha dërës nëse atë shumë t'je i dishëm, mos din me pi cigare, por rime një qosh në qadërvan, thuj e stagëfirullah. Bilen këto 10 net. Bilen këto 10 net. Nëse stu që shtash e stagëfirullah, kur ki me thonë moti? Kur së në gjojmë nora një qutë? Se fle? Ose bandë një glupos palide diqka? Shtash në qëto 10 net. Nuk i në gjendje. Mi shfrizu këtë moment që shtash. Kur me laqit e qedit zbresin në qedin e tokës, edhe thonë, kur Allah zëgjët zbret në qedin e tokës, edhe Allah zëgjët thot ty, mu, ati këti, helmën më stëgëfirin, fëgëfir e le, ku ishtë donë me afal, tja fali ati, Allah zëgjët në bishtat ka qedit, zbret në qedin e tokës, ashtu si ka hi ati, ka ardhë për ty e për mu, edhe të hajda, botën me të fal, e unë të fali ti, ti qka ban? Puf, s'ki vakse, pi cigare. S'ki vakë se folë dhe një mabet pa lidhje. S'ki vakë se ti t'ka metë politika globale, botërore, dushme zjedhë, ti pe shkupit, pi në borin e Isa Begit, ti shtasht ka metë me ndrejsh du njoja. Hëtë s'more hinë, bani stikfarë to. Edhe 4 natë kanë metë. O, do ma qenë. Hëtë s'bani stikfarë, banu si kushi, musliman. Bile edhe një 4 ditë, e ndoshtë atë metë zanat, me konë musliman si kushi. E staghfirullah, e tu bilej. Allah o zëgjel në e bëftë. Gjuhët e tona të lidhura për fjallën, e staghfirullah. Allah o zëllë na i falë gjënat, na i falë gjitha gjënat që i dim e që nuk i dim, na dhash bereqet, na dhash mal, na dhash pasuri. Amin e Rabbel Alimin, o Zotë i si ti dëgjën lutit e tona, që na ke thonë neve, lutum një një përgjigjem juve, që na pot lusmi. Na pot lusmi, si ropët e tu, me përkulje, me nënçmim, me shprehjen e nevojës tonë, që ti neve me na i falë gjënat, me na dhonë bereqet, me në adhon e vlat, me në adhon mal, me në largu fukara dhëkin, me në largu smundje, shtash o zot, e kemi momentin dhe qastin, që na ty drejtojme me përkullja, na e prano lutje tona, dhe mos në këtë duar bosh, u alhamdunillahi, Rabbin alemin.